Dinamiti dhe gjeneratorët janë zëvendësuar me inverter të vegjël, por peshkimi paligjshëm në liqenin e Shkodrës nuk është ndalur. 18 raste janë arritur të kapen nga fillimi i vitit, por fenomeni vijon të mbetet shqetësues për të rënjes së shifrave krahasuar me disa vite më parë. Normalisht se gjeotia paligjshme është të fenomen shqetësues dhe derisa të ekzistojnë ajo, shqetësimi është mos i drejtë. Liqeni i Shkodrës është pushtuar vitet e fundit nga Pinarët, siç njihen ndryshe, gardhet me kallama që përdoren për zënjen e peshkut. Një pjesë e madhe e tyre janë të paligjshme dhe prandaj në bashkëpunim me Ministrinë e Bujqësisë pritet të nisë një aksion i gjerë për heqjen e tyre. Është kriju plani, është bënë një plan masash për pastrimin e këtij fenomeni. Pra, gjeotia me Pinar shumë shpejt do të fillojnë të zhgulen këta Pinar. Kosto është e madhe. Pse dihet se ata elementa që janë ngullën në tokë atje, që mojnë rjetën, kanë një kose për më zhgull. Organizata menaxhimit peshkimit ka një buxhet minimal. Kemi kërkuar një kose për shtesë për financës, për Ministrisë Bujqësisë dhe presim që të në mbretohet edhe të natë vazhdojmë punën. Dëmtimi i florës dhe faunës së pasur mbetet problem pas zgjidhje në liqenin më të madh të Ballkanit, që lag Shqipërinë dhe Malin e Zi.